Mirëmbrëma bashkues të Klan Kosovës, mirë se erdhët me emisionin Minutat e Europianit. E futbolistët tanë treguan paraqitje të shkëlqyer në fush, por që në fund fati nuk ishte me ta. Si gjithmonë. Kur njëtë s'kom pritu ma shumë se sot mja njësë emisionit. Shumë e vërtet. Është e kuptushme për shkak të umbjes së Shqipërisë. Njënën prej mësavirëve pas ka qenë të në dështu. Me gjitha të, dësonte për ta analizuar Shqiprin dhe ndeshje tjera që zhvilluan në kuadrë të 15 qërshorit, jemi 4 mësavirë të tuar. Êshtë Afrim Tovlani si Shqiponje, vërtet, me një në studio. Mirë se edhe. Mirë se gjitha. Po ashtu, është ishë futbolisti i Kombëtarës Shqiptare, tani futbolisti i Prishtinës, Armen Dallku. Mirë se edhe. Me neve është dhe Festim Arifi, apo kontari i menjor, Shqiptar Lyrical Sun. Mirë se edhe. Mirë se gjemë, fanë njërë për tesë. Po ashtu, me neve është dhe drejtori i informacionit në Klan Kosova, Gazmen Cylla. Kusha jenë? Mirë se edhe, Gazmen. Faleminderit, të ftesën. Atëherë, me këta të ftuar, pra do t'i komentojmë këto ndeshje, por fillimisht do t'a shohim kronikën Francë-Shqipëri. Jo një minut heshtje, por duart rokitje. Në këtë mënyrë nisi përballja Francë-Shqipëri për ndërtim të dy policëve francezë të vrarë që mendohet të jetë sulm terrorist. Aty u panë edhe presidentët e shteteve Holland e Nishani. Stade Velodrom në Marseille ishte ndalesa e dytë e Shqiponjave në kërkim të historisë. Një gjë të tillë pari e kërkoi Ermir Lenjani. Për pak të shënon të Sadiko në këtë rast pasi mori top nga Hysaj. Tri vjetë e 8 minuta nga pjesa e parë, Shqipëria dhëroj bukurime këtë aksion të ushtruar, por që goditja e Lenjanit të ndalë. Minuta më pas, Evra shkaktoi faull të rrezikshëm në Lilën, por që me mushaj e shpërdoroi këtë rast. Shqipëria i tregoi Nikoqirit e krejt Evropës se pse ka udhuar në Francë, pasi luajti më mirë se gjelat në 45 minutat e parë. Vendësit e panë sa të fort janë shqiptarët dhe reaguan me njëherë me koman, por pa gol. Më pas, pati edhe rast tjetër për francezët. Edhe Matuidi u mundua. E veç fati se deshi me këtë shtyllë të me mushaj. Super paje dhe super pasim për Pogba, topit të cilit shkojnë bi port. Shtyllë në goditje dhe Franca me Zhiru që kërcejon bi Mavraj. As kjo goditje devijuar e Kante nuk shkoj ku Franca kërkoj. Qëllimi tre gjelave u arrit vetëm në fund, ku Rami asistoj për Griezmann. Veseli që zëvendësoi jetën nuk e mbuloi sulmuesin e Atletico Madridit që i dha goditje kombëtarës së Shqipërisë. E si të mos mjaftonte, Paje e shënoi edhe golin e dytë për fitoren e Francës 2-0. Kjo është humbja e dytë e shqiptarëve në Euro 2016, kurse në 19 qershor në ndeshjen e fundit në grup përballen me Rumaninë në Lyon nga ora 21. Atëherë, nëse regjia ma konfirmon, do të lidhemi... E kem apo nuk e kem? Jo, nuk e kem, okej. Atëherë, do të anisim me Dallkun, ashtu si në kuën kërishet pjese e Kombëtarës dhe tash gullat Shqipëria po i pranon.
në fund të lojës, fatkeqësisht. Pse po ndodh kjo? Në fakt, është një moment i pashpjegueshëm, sepse edhe unë kam qenë pjesë e ekipit, kemi pranu gola, si sta të vjetë në momentet e fundit, prapë sot po përsëritet kjo, si me thonë, kjo smundje, me të vërtet ishte një moment shumë i vështirë për neve të gjithë, sepse ekipi ishte deri në atë moment ishte duke luajtur shumë mirë, jam të bon një paraqitje jashtëzakonisht mirë, unë edhe vetë kur kam luajtur në ekip, nuk e mojnë menë që kemi luajtur në herë, kaq futboll, kaq bukur. Edhe në ofanzive dhe fazive ishin perfekt, mirë, po mendoj se momenti kyç i kësaj ndeshje ishte dalja e jetit nga loja, sepse djali boni një paraqitje jashtëzakonisht mirë, po... Pse ndroj? Po unë mendoj edhe... Ke luajtur në urdhrat e Debiasit dhe një shumë... E parë domosht që ajeti kërkoj vendrim, sepse ishte një dëmtim... U lëndua. Edhe normalisht i trenerit kishte zgjidhje tjetër, sepse vetëm Veseli kishte ngjirë si qendërmbrojtës aty, edhe normal që... Gjymshytin se ka marrë. Gjymshyti sishte normal, e dim se canën domosht sishte i përgatit për këndeshje, edhe vetëm as zgjidhje ishte Veseli, ku normalisht si quniri që është në ato momente kyqe të ndeshjes, me u fut në atë ndeshje, normalisht që s'mujti me gjithë vetën ai, kështu që ai momenti dhe më dhonu me ndaj se momenti kyqë është dalja jetën nga loja. Shkurt, ku shka faj? Debiasi që ka ftuar një futbolist që ka shumë pak minuta me Shqipërinë, apo si? Tash, faj, gjithë mund bejtë gjithë tema, ku ta një, po... Ja, edhe atë gjithë bobën. Treneri bënë zgjithë, treneri ka bënë zgjithë. E ka Debiasi në bobë, faj. Edhe e ka po se kush mundët, kush është dhe më dhonë jaftë për këtë Evropian. Normalisht ka po shumë kontradita për mos ftesën e Gjymshytit, ku për mendimin tem edhe ai ka meritu, sepse në disa ndeshje ka qenë litori kyç i ekipit, edhe në disa ndeshje ka qenë litor vendimtar, siç e dim në ndeshje me Armeninë, edhe ka shënuar gol. Mirë, po trajneri ka pasur arsyesh me këtë litor me ftu, edhe tash duhet me pranu domosdoshmë siç zgjidhi trajneri gjithmonë. Trajner, e pam një paraqitje fantastike të futbollistëve tanë gjatë 90 minutave. Mos flasim për 90 e mëtutje, por tregom, a ishte lodhja në pyetje, apo gaboj trajneri me ndrimin pra të ajetit dhe që e shtini këtë veselin, po? Nëse ka kërku ajetit do të zavendësot, atëre nuk mund t'jallim fajn për zavendësimin trajnerit, mirë po për zgjedhjen e veselit apo Gjymshytit, atëre është një pyetje tjetër. A në përgjigje, pro? Jo, s'po përgjigjna. Sepse është zgjidhje ti që e ka mendu në kokën e ti dhe tek e fundit e para shkon kokë e trajnerit. A i vendos? Për sukses, lafdohet punë e trajnerit, për mu sukses dhe më thonë i pari jetë trajnerit dhe unë nuk besoj që ka dikush më dëshirë sa Debiasi ketë rezultatet mira me Shqipërinë. Për ndryshe, përja o theshtë coj pak. Kombëtarja Shqipërisë është si kur veturat dhere në 2000 kubik, nëse e dini që është kubikazha. E francesëve është prej 2000 kubikve edhe në 7000, sa egzistan tenar. E kjo është tarve? Dhe në 2000 kubik. Dhe në 2000 kubik. Dhe në 2.0. SDI. Së përdo me SDI, po realisht, francesët kanë qenë favorit, u vrejt lodhja, sidomos pas minutës 60, sidomos te me Musha, i Lilja, edhe të disa tjerë, sepse vrapun shumë në pjesën defanzive, u angazhun shumë, dhanë gjithë shka prej vetës, dhe në momentin më të keqen, e morëm gollin. Tash po flasim vetëm për Veselin, mirë po, derisa i top u dhëtonë dhe hënë zonë, mas pari vënohet Lenjani, mandeja golli është i lirë, mandeja është mavra, është më para se që duhet, dhe Veselaj nështë avonohet me mbyllë atjetrin, dhe me thonë, nuk është faj vetëm të Veselaj të golli i parë, sepse a ishte vendimtar. I parë i Lenjani vënohet me mbyllë Harkimin të Rami, i cili në atë moment gjindit në zonë për me harku, po cilët situata dhe vjen aj për me harku, për ndrysh aj do duhe i tishtë e mrenda dhe sulmonte me kokë, dhe me thonë, vënohet Lenjani, sepse është lodhë, ka vrapu jashtë zakonisht shumë. Filloj me golli, filloj me... Normalisht dhe mund të trener edin a golli, filloj me shku me mbyllë. Po, filloj Lenjani prap me... Nëse e kthejnë situatën, do me thonë, edhe Lenjani edhe a golli në besin dytë. Dytë, normal që më vraj, normal dhe mund, si kur zinxhiru të rekë... Kanë qenë gabime zinxhirure, me rështë, dhe... Ose rështë, do të kemi golli, në shkaftë ka fundi... Shumë ishte dhe, kërë ka qenë rasti më i mirë për Shqipërinë.
Edhe kemi prit që nga situata tila... Po a i ka i kornere? Nga ndërpremjet, gjujtit e lira, korneret, ta shfrytëzojmë në një moment... Nga Sadiku që nuk po konkretizua... Kjo ka që një prej momente më të mira, po të realizonim. Mirë po, nuk e kishim... Këthejnë nëse mund është ljutna. Edhe Elshon pak ma slowly. Do me thonë, ta shi pari vënot Lenjani, a golli mbetët. Ja, do me thonë, edhe Lenjani dhe a golli mbesin në pozitat vdekuna. Asë njoni nuk shkon me mbyll harkimin, Mavraj del ma përpara, edhe Veselaj është pak ma vonë si që duhet, sepse për ndryshe është dasht me qenë pak ma përpara. Po them prap, kubikazha jonë është drejnë 2.0 e francezë. Golli i dytë nuk do shumë koment. Nëse, jo, golli i dytë ishte u hodhëm për me kërku një barazim eventual, edhe pse nuk po ata qef që bile gollin i dytë të apsojmë, sepse lutën jashtë zakonisht mirë dhe nuk e meritum. Nuk ishte për këtë rezultat. E atë i pos parasysh vetëm dy goditje. Vlerësoni, veç pak, vlerësoni në cilat skuadra lujnë futbolistë francezë, në cilat lujnë futbolistë shqiptarë, cilat janë çmimet e futbolistëve francezë dhe tonëve dhe me gjithë humbjen duhet krenohemi pse jemi në Europian dhe pse i nxorëm kaq shumë mundimi francezëve. Kemi tash, kuptohet shumë analista, që do ta komentojnë, diskutojnë humbjen edhe gjitha këto, mirë po, ne duhet krenojme për momentin cili kemi arë pas shumë viteve. Islanda nuk është një ekip ku me ditë sa me mirë se Shqipnia dhe Lekar, me gjitha ta më rriti me kap një barazim, më ramë me Portugalin që unë besoj është diku-diku e njëjtë me Francë. Me ta thonë drejtë, unë e parë më ramë e kom zonë favorit Islanda për me më poshtë krejtë Portugalin. Po. Nësë është ashtu? Po. Do me thonë, Islanda është ketë një skuadër tjetër, është një Skandinavi, një përmbarësi shumë ma hershme se neve Balkanazve, një struktur e njerëzve, edhe në psikologi shumë ma ndryshe se sa na, cilet nuk kanë qenë në periuda historike, po sefte kanë edhe ata evropiane, si kur Shqipnia. E vërtit do që sefte, mirë po në prapë po të dhënë. Emocionet e njëjta kanë edhe ata, edhe këta. Po, e vërtit është. Po besaj që nuk kjo puna e, kjo është lojtar ma shtrejt, a është lojtar ma i lirë, nuk e besaj që e vlenë shumë me bo një lëkë krasimit të soj natyre. E vlenë, e vlenë. Shumicës futbolitës islandës. Holanda ka pas super lojtar, po nuk është këtu heq. Kush? Holanda. Po, po, e vërtet është. Ka ekipe që janë këtu heq. Islanda njëti ka eliminu, i kam poshë dyre, edhe në Holanda dhe atje. Do me thonë, bojt fjallë për një... Që janë 11 lojtar, korektori i fundit i krejt gabime është portier. Jo, në këtë rast, nëse ndeshën e fundit e para prake, ka pas fajn këtë ndeshje, nuk ka pas as pak faj e triti. Po, në ashtar dhe pozicionimi ti... Ndeshën me zizërën e nali 5 gola. Po, i nali 5 gola, po e hangër golën e parë edhe shku në 3 pik. Kështë, një televizion islandez shkon edhe e gjiron një ndeshje me dhe të kamera. Ju të klonit se keni mundësin. Ta shkena me një eventualisht dy. Po është dhe kretari komunës të trek janë vrikut shkon me bicikl. Me batonin. Po. Foli me batonin. Ata të islandez e gjiron një ndeshje për seleksion e tyne me 24 kamera nga gjdo kant. Ndërsa në atë Kosovës, 2, eventualisht 3 kamera zdi a mujna mi pasë. Kështu që bën e sopë të ashtë të logaritin në atë logaritin të onda. Ja, Islanda kom një kipë të jashtë zakonshë. Nuk është veç teknika që e bën punë në është. Islanda ka përvojë, në ma shumë. A morëm edhe mendimin e festimin. Dvaj ka pasë, bugjën se e një ukon një tarë, nëjse më stihina fellit se... Mu për mu kreç ato që e pa trenere... Shpe, me shpe, jo këtu ndeshe të mbaj e këqyri shpe, nuk kam qef me konë jashtë. Mu do kë Shqipnia, anë jëmë shumë krenarë, shumë a Skanderbejën këtu në vend pëllë, se kam Skanderbejën. Jëmë një shumë krenarë për djemët, dhe do më thonë u konë një përfasimi denjë, dhe mujna me konë shumë krenarë, se është hera e parë që nga paracit me një eveniment tilë, dhe unë isha anonë, në ashtatë një gabim i trenerit. Pse Sadiku? Pse jo Cikaleshi? Ka ma shumë fuqi, ma i gjatë. Që unë bje përgjigjën vend Debjazit. Nuk i ka keq, ndoshta mas pjesës parë, eventualisht edhe 15 minuta pjesës dytë, se u lodhë Sadiku duke vrapu vazhdimisht, ka mundur me qenë Cikaleshi, një që kishme pruni freski, po që ta shumë bëtëm hini Roshi, që nuk sjeli asni freski. Qak asta u lonti nuk sjeli kur gjë. Do me thonë... Për kundrazi vese... I pati tri gabime, kërë kemi fjallin për ta u lakrin. Tri gabime që njën i kërën me sfu shumë i rëzikshme. Më starojmë edhe një
domthonë ndrym ju djeg trajnerit për shkak të ndimit, kjo është domthonë shumë, domthonë sepse mund ta ketë për ndryshe kishëm nevojë fundit, kishëm nevojë për sulmues. Për energji të re, se sa diku më u lodh vazhdimisht duke vrapuar mes mbrojtjes aty. Po, mu, personalisht mu ka duk për Francën më rrezikshëm pak si Kallëshi. Ndoshta. Është më e fuqishëm kish hyr lindi ndryshimin, sepse zakonisht na trajnerët hezitojnë me bën ndryshime sidomos në reportin e mbrojtjes. Përveç kur ka ndonjë lëndim dhe nuk dëshirojmë me bën ndryshime derisa e kemi rezultatin ta zonë. Edhe e shohim që po shkon mirë me mbrojtjen, Arlindi ishte fantastik sonte, edhe në ajër, edhe poshtë, edhe në hapësirë, edhe në gjitha situatat ka qenë fantastik. Dhe po mos kish lyp ai ndryshimin, unë besoj që do të kishte bën një ndryshim tjetër. E tash drejtorit Klionin për EPS, ai kujtimi në ide është në Arlin, çfarë standardi jetë ka një lojtar, një fëmijë i Islandës dhe i Kosovës edhe i Shqipërisë. A jeni të gjithë në mundësi? Trajner, çfarë do të kemi na lidhë? Rezia po na bën me dje që kemi gjithë latifë. Çfarë standardi? Çfarë standardi tonë? Çfarë standardi dje të kon Brazil? Marsej. Shumë mirë. Lëm. Ata rezia? Rezia e kemi dritonin. Lidhëm me një dritor latifin në Marsej me gazetarin Driton Latifi, i cili do të na flas krejt ato çka i ka. Linja për ty Driton, thuaj krejt ato çka ke. Përshëndetje Driton. Përshëndetje përzgjedhës së studios, po e shoh se keni një debat kogja të zhurmshëm. Do të luajë sigurisht gjithë dhe na ka po kjo rezultat pruar. Në të tjerë kujtojmë se është hera parë që na ndodhin këto humbje në momentet e fundit, por mendoj se për hera të tjera këtë herë faji është pak më ndryshe. Mendoj se trajneri bëri gabimet e veta, kishte në ndryshimet që i bëri në fushë, në gjithë, nështalë gjithë formacionin që kështë të rështu, po me gjithatë formacionin dhe në momentet e ndryshimeve ka qenë, besoj, okej, okay, fundja rezultati ka qenë i tilë, por ndryshimet e tila kanë qenë mjaftë befasuse. Akoma nuk arritë të kuptoj kyqjen e Veselit, pa dashtë me nënvlerësu vlerën e ti si lojtar apo si futbolist, por të ketë një kyqje direkte për një lojtar që ka vetëm një loj apo dy krejt me kombëtarën direkt në Evropian. Driton. Ti vjen prej një ekipi mjaft modest edhe vetë kampionati modest, kjo është befasia më e madhe, por ka dhe shumë elemente tjera, sigurisht. Driton, ke qenë në konferencë, shka thanë shqiptarët, përveç Debiasit cili futbolist ishte në konferencë dhe shka thanë? Jo, në konferencë për shtypë akuma nuk ka përfundu, është sfari falja franceze, pastaj është ajo shqiptare, ndërsa lojtarët pritën në mix zone, që është një pjesë tjetër krejt e veçantë, ku do të kemi kontakte. Atëherë në stadium, si ishte atmosfera edhe çka mund të na thuash për brenda stadiumit, çka ndodhi? Unë mendoj se atmosfera në stadium ka qenë, thënë atë zhargonin e futbolit të tifozëve, një atmosferë mjaft e çmendur, ka qenë një atmosferë e zjartë dhe kushte maksimale sigurisht për loj, për të angazhuar të gjithë futbollistët, edhe besoj se kjo i ka dhënë impuls edhe lojës, por kuptohet se pjesa franceze ka qenë shumë më numerike dhe përkraja ka qenë shumë më e zhurmshme tyre për futbollistët e vet. Po ti ndonjë incident brenda stadiumit me tifozë ose diçka tjetër? Jo, nuk është. Apo duhet të jemi shembull ashtu si ka shkruar sot UEFA? Jo, nuk besoj se ka pasur diçka, nuk kemi informuar për ndonjë incident, madje edhe gjatë ditës mund të them se kur ka pas përballje se takimet të dy grupeve ka pas mjaft sportivitet dhe miqësi dhe besoj se gjithçka ka qenë në frymën sportive, nuk kemi informuar për diçka ndonjë rrugë. Driton, po besoj që do të takosh njërin nga futbollistët dhe kombëtarët e Shqipërisë. Mos hezito, vetëm lajmërom, do të lidhemi direkt përsëri në emision. Nuk më fal se nuk ju dëgjova. Po them, besoj që do të takosh me njërin nga futbollistët dhe kombëtarët e Shqipërisë, po sa takosh me ta, me ndokën prej tyre që mund të flas, do të lidhemi sërish direkt dhe do të marrim mendimin apo komentin e dikujt prej futbollistëve. Jo, mendoj se këtë aspekt pak mund kemi probleme për shkak se unë jam akreditum si gazetari i medjave të shkruara dhe aty nuk lejohet filmimi, dhe më thonë, me kamera. Nëse është e mundër, ne shqiptarët gjithmonë ja dalim, Driton. E gjim. Do të duhet. Bërë një të qysh. Amon. A e gazetare? Fërë ato, fërë. Ok, Driton, falë berit shumë që ka diçka tri, vetëm lajmërot do të lidhë me sërish. Na, përfundoj. Përshëndesim pra Dritonin edhe njëherë.
Jo, pa marrë dhe një mendim prej festimit. Ku me gjithë arsye jonë që me qesh me zemër kështo? Da, da, so da? Po. Allo, i zdi në kalzu në farvici. Ose, Serbia nuk është na jena, që? Dhe arsye më knoshje. Gabi i me të bërë që një përgjigje trajnerit. Se su në dëgju ma herë, duke një... Në do ke puna e nivellet cili dëshmi në Kosovë. Përgjigjen që ja këthema trajnerit është që Norvegjia e ka standardin matë në alë botë dhe nuk është në Evropian. Brazilia është largë prej njive. Jo, s'po flasim në ata është për ata. Po flasim për Francën edhe për Shqiprinë. Jo, për Islandën edhe për Shqiprinë. Islandën edhe Shqiprinë. Brazilia u kualifiku atje në Amerikë. Po. Kur? Rosta. A e ke përcjell? Jo, Rosta. Po nejse dhe, o diskualifiku, pa e tjetër. Jo, kualifikime, o diskualifikimi. 100 milion banorikon Brazili, drejtër. Nishtë në diska, ma shumë. Nishtë 100 milion me 7 milion, ku për shkon, drejtër? Edhe, a diska, është jënë dësenet genetike. Brazili, Argentina e në genetike. Na shqiptarë, si kina pashtë genetike. Po që sa është federatë Brazili. Po tash, nuk e dinë se Islanda e ko genetikë futbol. Na, është ta me tonë për Angli, po, për Islanda është bajegi lartë, hembolli, po. Ngëm, drejtor, unë e duna me qmu, se jo me eduku me qmu mendimin e gjdo kuj. Edhe tondin për e qmu edhe për e respektoj. Një islandez harro që mundet me hjek për buk. Këta që pojnë njësën komptare, shumit e në kona zilanta, që jenë shku për me egzistu, familit e tyne, edhe këta të Shqipnis, Shkodrane, Tropojane, kësi, jenë rritë me buke lëngë. Jenë dësene që nuk mund është mi bo brenda natës. Oshë suksesi malë që sonte Shqipëria këna përcijën në televizion, që dheri sot këna vujt me pan njerë me një eveniment tilë, do me thone, kanë arrit një sukses, një tash përdojnë a kretë mund kualifiku, kuptohet që mas minutës 60 nuk ishte më Shqipëria ta kotë. Trajnerën e prej zemës plastik, në. E dhone, kretë do po të thë. Nuk, po tash, neve nuk nga mjafton, me thonë, në rritëm që to dhe tash pelon, jo, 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 në astim një, jo, në astim një. Kushtë jetë tut, në jep ka 5 golla e ka 10. Po pajtona. Jo, va, kena ardë, qysh kena ardë dhe rishto? Kena ardë që kena lu mirë. Le të vazhdojna me lu edhe pak ma mirë sa që kena lu. Edhe luja nuk e keqe, deri ka funi. Qa ndodhi, është ku fati, në është ta ma shumë se sa një... Futbole, futbole. Po pajtona, edhe ato dhëtë më në... Jo, se unë personalisht... Shqipëria dhëtë më në falenderu shumëneve kosovarve, se edhe sonë të në tribin, po të betona që për këtë shqiptarve që në konë tribin, 80% në konë kosovar, 20% shqiptarve. E besaj këtë po. Besëm, Shqipënisë. E besaj, po. Do me thonë, ata dhëtë më në falenderu shumëneve kosovarve, pse janë sot në kampionat evropian, se na i kemi eduku edhe që është tifozeria. Besom, 93-ën këngëqyrë në deshin Shqipëri, Shqipëri-Irlandë. Së ma mërke mendje që jëmë na i teatër. Do me thonë, Shqipëria në Tiranë me Irlandën, thusë që jëmë teatër. Ata s'kanë di që është asë tifozeria. Edhe komentatorë. Do me thonë, na Kosovartë, ma të ljotë, jo kemi dhonë një qëtyme shumë të madhe, edhe këta tifozë 80% po të kalëzit që jënë Kosovarë. Që me të bërsh një përgjithje, veç pagase. Vetëm të bërsh, vetëm të lëndon. Prej vitë 2005, dëmohon që i kam qenë pjesë e këti ekipi, pajtonë me trenerin, sepse di vetë, dëmohon që në fillem atëre s'ka po shumë tifozërit më allë, dëmohon. Atërë ka të duhet është Kosovarëve. Pesha e Kosovarëve. Normal, pesha e Kosovarëve, mas në vetëm numri vike të ushtu i Kosovarëve. Normal, dhe më në ishte edhe interesi edhe i madhë. Edhe atërë dhe si me thonë edhe u qëllim ku fitë. Dhe më në Kosovë, Shqipëri, fillun edhe këto, dhe më në pushimet verurë, më në shpeshë, dhe këshin desh, ato, dhe më në dhe emocion, në gjashë zëkonisht tjetër. Po të rekojmë që Fantini ishte me pa në televizion, të vë. Ma e shkisht e me ljurë. Me pa paracitin e komptores, e mos beqim pjesë të tojna. Së do mos tash në kampionat e Europian. Po, në televizion tash, pak ma e letë, kurse ndeshën e por me Zvicrën, isha në stadium, aty ishte shumë e fështirë. Se normalisht dhe më thonë, ishte një emocion një papërshkrushëm për mu, edhe dhere momentin e fund, nisa ka fillu në desha 5 minuta, nuk jam ullë vendi se ku kisha ullëcen. Edhe fillu në ta sjuar që jënë aty për me mështyshë dhe që shkon vend, ta shka da njerë që të se unë, ma zhëndër për shkën vend të evin. Shku që normalisht, si që da trenirë, me fështirë është me ponin në desha se me lu. Pikrish dhe më thonë që une me gjitha ta kam lujt bashkë, kam shok të mi, edhe normalisht dhe më thonë, sigur ishte momentet këshia për të mira, e përjetesha shumë keq. Në më dhënë, sigur pësimi i gulli që ishte minutet e para, ishte jashtë zakonisht i fështirë, edhe në më dhënë, që qënë vetës, qëfar momente është për tjerë, dhe më në atë momente. Mirë po, shu që, s'po di si me tonë, më dhënë, tash, ma fështirë me lujtë se me qenë tribunës. Festim, po më intereson mendimit për ndeshjen me Zvicrën, edhe aty kemë Kosovarë që luajnë. Pah,
Aty që kanë probleme, aty kanë deshe emocionale, shumë deshe emocionale. Kanë luajtur vëllezërit në mes vete, edhe ke pa një destabilitet psikologjik aty. Edhe ka pas, i ke pa edhe ndërhyrjet, nuk janë kanë dikush ka luajtur me zamër, dikush u kanë pak më nalën. Nuk u kanë farë loje tash, po bëhen real, Zvicra saj përket kualiteteve të saj, fatkeqësisht është më e mirë se Shqipëria. Për mënim tamen, nështë e kom kesh, Mirë më të i fatë mirësirë, se dhe Zvicrën e kanë bërë shqiptarët. E dëshmojë dhe sotë me ndeshën që e patën dajrë në Rumanis. Po, e dëshmojë... Po, gjashtë shqiptarë lidën. Po, me transformacioni gjoshti... Hynë të roshë. Kini, kjo është normali që... Qënë ka përqy sot Amir Abrashi, se në stopim të ja ledzua amin që të ju sot, po me Zvicrën, do më thonë, nuk unë njeri që e këmë dalu nështë ta mas shumë të pe këtë letarëve. Ka përqy mas shumë të, do më thonë, sa u konë ofanziv, sa u konë defanziv, sa e ka përcjet lojën, do më thonë, ka lujt, i ka jep zemrë mes fushës të Shqipnisë. Festem, dijet kën nga Albanian. O, po, bre. Sa, qëfar huvi ka marra? Ka kendo një plana, të ka si në mendit diqka, me kualifikim të Shqipërisë, të bësh diqka, ta këthesh në muzikë? Jo, nuk këm ka hije mu mu. Ka këngëtarë të rinë që i lindë amorina, nuk është këtu që... Ja, edhe po vlasëm, po vlasëm, po vlasëm e me... Po e prejtë e vlasëm për pasusën e Kosovës. Jo, nuk vola për këngë në Albanian që është him. Qështë është punave futbolit, është punave muzikës, para shumë që të lami që përdu me spjegu tash. Njere shkon të update i ratë. Njere shkon të e rritë nivellin edhe të... Të ndru. Të ndru edhe të marë në stop informata të reja dhe të rifresku. Unë e këmë kry atë punë atëherë kur o dashtë më kry. Sot jena ndryshë, shteti pa varën, s'ka nevoj më me kënu për këtë punë. Sot për këtë meje. Le të lasim pak edhe për nivelin e komtarës. Dalko, që ka përta mërmenja, ashtë ngrit nivelit e komtarja, qysh nga koha kur ishe ti pjesë e komtarës shqiptare? Nivelin është ngrit jashtë zakonishëm, ku kjetë parasyrë dhe nëllon ne, në të ku kemi qenë mësem 18 litarë dhe trenirë shumë pak ka posë gjithje. Kurse tarë me ordën e këtyne, si dhe mos me ordën e litarëve të Zvicranë, që i kalinë kamerot të Zvicranë, është ngritë nivelli jashtë zakonisht shumë. Shumë që edhe treneri është për të lefdurit punë e trenerit, sepse ka morë një grupë për litarëve që e merë maksimumin. Edhe ato detyra që jepë treneri, ata me pikët mëri mundon me izbatun fushë. Shumë që ato kote tonë pa kanë qenë ma ndryshe, sepse me thonë drejnë, më në të kalu dikush pak ma shumë për veti, kështu me ushit. Trenerë nuk kamo lejtare 12, po në ashtë a lejtare i parë. Normalisht, po që po të të mëdojnë, trenerë jabë dhe fyrat dhe lejtare të në ta që i... Kështu që ta shkone ka ndryshu, trenerë... Domeniku me Francën, për shambull, që këtë e marrë të qafë këtë federatën, për shambull, të mësë marrë lejtare. Trenerë? Qashtu është shkëtë të Armendi, ka pas gjithë ma shumë, po mësë të harrojmë një sen. Dhe me thonë, Debjazi o ka një dorë pak më e fort në Federatën e Futbolit Shqiptarë dhe ka marë futbolist cilët i ka vlerësu që mund t'i bindë mira dhe kam potencial për përfaqësuese në Shqipërisë, sepse në t'kaliumën Armendi e dinë ko gjefështiru konë me hinë komtare në Shqipërisë. Qa është dashtë me po për me hinë komtare në Shqipërisë? Nuk e di që ka është. Jo, e te. Me lu. Jo, e te. Me lu shumë ndeshje. Kam tonë shumë thashtë të tome. Ja, ju ka lu pare se që ka bëdi. Jo, nuk po inë ato. 100% ati i mendimi që ato nuk qëndrujnë ato. Nuk po inë ato. Sepse e kanë akuzu Dukën, ja, kam lu 5 mjera, as di di qka. Mas te për mi Kosovar, nuk kone dhe për të 5 mjera, as tja. Në përfaqësu se Shqipëris, mës te përmi Kosovar ka në kone dhe Bjazit. A të thotë kërë që kemi më shumë talenta në Kosovarës, së Shqiptarët e Shqipëris? E pa diskutushme. Dhe me thonë, brumi i Kosovës, me zgjitha ta që jënë rritë Zvicër, ta një prapë mi thonë drejtorit, ata jënë rritë me do kushte tjera, e këta Shqipënije në Kosovë jënë rritë me do kushte tjera, është diferencë e madhe. Aja, ke lirëzun të kolumë në drejtorët që e ka shumë para të rikatë. Edhe, ata kanë kalu një punë ma profesionale, si sa në Shqipëri edhe në Kosovë. Dhe me thonë, kleoni Shqipëris është shumë e fort me kamera e me gjitha. O, trajner, me kamera, në ashtë asë mundu më shty. Me studio me apsirë, të stadion me nërgjë. Por futbol gazetaresk, ti luëthi. Po du me thonë që... Nuk o gjithë shka të teknologjia edhe të teknika edhe të stadion... E atë të pajtona. Të... Ku e dione, aspektet teknike, nuk është që nuk ndikojnë të luëja. Pra po pajtona se po dolem prap të brumi. Po thonë, do me thonë, këta që në rritë Zvicër, kanë posë përparësi shumë të nëlajë sa në Kosovë edhe në Shqipëri.
që janë rritë futbolist. Armendi ka luajë edhe në Prishtinë, edhe në Voshtre, edhe në Elbasan, edhe në Ukrainë. Nëse e pysim këto, cilat janë konkurset në Ukrainë me këto tjerat, ka zonë Armendi. Edhe ku e ka rritë zhvillimin më të madhë dhe përgatitjen më të mirë fizike, a në Ukrainë apo në Shqipëri edhe në Kosovë? Do me thonë, jënë do sene që pa kushte dhe pa punë profesionale, nuk mund është me i mri do limite, do qëllime. Kosovarët e kanë brumin më të mirë, si sot Shqipëris, edhe në falin shpreje, e kanë edhe zemrën pak më ndryshe, si sot Shqipëris. Ne te pranon kush dënë, qysh dënë, po këtu janë shumë më ndryshe, si sot ata vetë. Ta Kosovarë asë një s'ka lutë në Kosovë, që ajnë të lupë për Shqipënisë, sërë? Qita shjo, se jënë botëri krejtash. Festem, kemi parë dhe në rritë sociale fotografitë shumë Kosovarë. A duhet ka shumë me bo për Shqipëri, apo pak duhet më këtë edhe ka Kosova? Masi ta zhëshërok më abijet i Kosovë Shqipëri. Po në parë se... Aj, ta shqëra. Like it or not. Dashtëm as dashtëm në ena, shtetiri. E kena ekipën toni, në pranun UEF, në pranun FIF, jena... Shqëqër zotis, ta shdojnë me na hek. Edhe ato tri kore në një penalt për me i në Champions League ose në i sanë dy një mbohë. Ishala po investohet në futbolin Kosovar, ishala po ndreshën stadionet, ishala po investohet talenta tri, ishala po jepen roga klubet letarve, e nuk pithejnë kund badiava në për stadione me lëqë. Ishala nuk nëllët penallin a i kojna në vitë të loqit aty. Si për para në lukar. Mu ma mërmenja që du të me të botë i fozlak për të dyjat. Në ena shqiptarë, po e reprezentojmë në shtetë tri, New Born State, i së të liquot Kosova. Na du të me, është shumë a mirë më konë dy shtetë, të dyjat me jine u, nëse po folim të ashtë e politikë, pas dy vota. Gjëthmonë, pse jo? Ti këtë e më pak edhe futbolistëve që ishin prezentësun të pro në ndeshin për balë Francës Tuki, apo ne i komenton pak sa këta futbolist që luetën për Shqiprin? Fasën tjetër? Nuk isha me shku njërë individuale, po me reportin. Dhe thonë, reportin mbrojtjes deri sa nuk u bënë në zavendësimet, ishte perfekt. Nuk patë raste Franca, nuk arriti në asë një mënyrë, asë Zhiru, asë po jetë, asë mande edhe me në kuadrimin e Pogbas. Nuk arriti në asë njërë. Asë Martial. Nështë a ishte që na nëndersuan shumë edhe... Jo, une me sa e pash në ndeshjen, do me thonë, pas fillimit ndeshës, une e pash që ata ta thënë dritën jenë frigu. Besomni që francesë sonë të jenë frigu. Sepse një fitore e tyne, ndaj Shqipëris, nuk është ndë një arritën shumë e madhe. Po një humbje ndaj Shqipëris, për ta ka qenë një humbje shumë e madhe. Disar fokusimi edhe i trajnerit në televizion, ka qenë me shumë i friguar, shumë i qetë, po e thëmë prapë, një fitore ndaj Shqipëris nuk është një arritur shumë e madhe franceze, po një humbje eventuale të tyre, do të ishte të merë për francezët. Ajo që ka mas te për mi, po në mungën, është një mesfushor që arrin të qetë, sojtopin, që mund të bëj diferencen në mesfush dhe pa frig, të zotëroj topin dhe të kaloj ta barë, dherin sëllëm, edin Armendi, zë do me thonë, një mbrojtës kërë jep, një mesfushorit, cigur, topin, këmbë, dhe edin që do të apërdor njërën matë mje, dhe nuk frigot se do të ahumë shumë shpetit TV kunder sulmi, aty mas te përmi pekem një problem që shumica e komtarëve kanë futbolist til, e në mesin tonë, nuk e kemi një futbolist t'il. Barët dhe pi skemës lojës. Edhe pi skemës, edhe pi kundushtarit, mirë po. Litarë tonë shumë lartë portës, për pësë sëllmusit, litarë tjerë po dhe me vërbut ofër 30 metra, për me shku të portat. Edhe ma tepër, dërisat më rrinë, për ato metra, a i vishë është lodhë. Për me përfundu akcionin njërë agresive dhe me qeni rëzikshëm, dhe më thonë, lodhën shumë deri mërinë deri në fazën e sulmi, dhe në përfundim të akcionit. Një mes foshorë, qëfare kanë shumice e komtareve, ta zëmë sot e pa më një Hamshik. Hamshik ka qenë... I cili ishte perfekt, është një futbolist i Napolit, është një futbolist e mora shëmbull, vetëm Hamshikin, sepse se cila komtare... Dhe ka realizuar një linje super gol. Dhe lejtarë që pëllun të dhe pozicione më rënda ndeshës. Gaz, a galujnë pak të Francë, a komentojnë Francë? Po, me u lidhë pak me trajnerin që mduket asë njëherë ma shumë sësët nuk kanë vrejtë që Shqipënia ka këti topin të Berisha si pasoj e mos funksionimit të reportit të mesfushës ofenzime.
Edhe me shumë herë, edhe kjo ka kriju shpesh një farë pasigurie që u shfaqe, me qenë se po je i fari flakti teknologjisë, shumë shpesh, dhe më tonë, kanë fokusu edhe kamerat, edhe mavrajnë, edhe lojtarë tjerë, pro që komunikimin me trajnerin që po e bën lojnë e pasigurët. E vërtet. Domethënë, edhe shtike tensionin në anën tonë, që ata vishin domethënë më tepër mandej me një pasigurinë tonë, se nuk po nin veten të sigurt, një pozitë keqe. Domethënë, ajo mungesa e këngëtarit e përmendi Abrashin, thaa ku lojtari më i mirë për Shqipërinë. Unë besoj që Kukeli ka qenë jashtëzakonshëm në pjesën më të madhe të lojës. Për shkak se Kukeli e ka kryer ndoshta më së miri pjesën e përgjegjësisë që e ka pas. Një mesfushor i mirë defanziv që e ka marrë topin prej ajetit. Po Hysa është po flas, Hysa është ansor, do një djalë. Po Mavraj, ajeti, Kukeli kanë qenë një trekënsh që ka funksionuar shumë mirë. Po Kukeli kur e ka marrë topin ka ditë me majt. Drejto. Po pajtona, kur e ki mirë, po pajtona, asë të debataj hesë mirë e ki. Me Mushaj ka desh me qenë qaj, që pëthuti një mesfëshor kreativ, që din kur me levizu, me me Mushaj ishtë dash me konë qaj. E për që ta rësujo, bon drimi i gjakës me Mushaj. Me Mushaj nuk e ka kry funksionin, edhe pëse një ka pas disa. Mesfëshor dhe, me Mushaj është një nërlitar që mund me kryu diqka. Mi qenë Basha ka mujt me konë, deri dikon. Nuk e di pse s'ka hyrë. Që këtu po pajtona, deri te Kukeli po pajtona. Do me thonë. Një farë eksperti i futbollit. Ko që ka se, kërë e kemi e s'pojnë e debat. Po që tash me Armendin po të thëmë. Do me thonë, deri te Kukeli i mirë. Me Mushaj, me shpejtësi është nga dalëshëm. Do me thonë. Edhe Lila po ashtë. Lilën ma te për e kashti për me bloku Evran, i cili është futbollist me përvoj, edhe vazhdimisht lunë 90 minuta gjuhët në akcion, kona e majtë. Do me thonë, Lila ka pas detyrë për me mbyllë. Me Mushaj dhe Lila e kanë mbyllë mirë anën e djathtë, po në pjesën e parë, Agolli dhe Lenjani ma mirë e kanë mbyllë, ma pak kanë mujtë me qarkullu, francesë, ka anë e djathtë, e tyne, e majta e jona, se so ka anë e tyne. Zakonisht, selektori e vendosë një një dheqë, një formacion, një sistem, një taktikë, në basë kundështarit, e din kone ki kundështarit, cilat jonë pikat e tyne, ku me bloku, edhe ku janë matë rëzikë shumë. Ta shpo ta bëj një pytje si gazetar. Po. Në kësi raste, kur ti e ke hub ndeshjen e parë, edhe të vynë gjithëshysh me pas një rezultat pozitiv ndeshjen e dy. Po. A shkon me një sistem të mbyllt lojës që me umbrojt mësë me marë gol, apo pravën me japë një gol? Qishme e qelë frasë. Kështu. Jo, nuk ka puna qishme e qelë. Nuk e qelë, po qelën. Në fund të lojës. Ideja është që nëse shkën me Barazin, nuk kitë sigur të kur gjamë e Romani. Jo, nuk kitë sigur. Une jam i bindën që Devjazi u fut për një Barazin këtë lojë. 4-5, jo. Edhe gjithë që ky formacion 4-5, një mesfush shumë ngarkume me tipare defanzive, ta pamundëson ofenzivitetin. 4-5 një kur mund është me transformu. Unë ndërlinë në bëjtë. Unë ndërlinë në ndeshë me Zvicrën, se një shavet në stadium edhe i patëm 3 raset 100%. Edhe nuk shënë më gollë. Më jo këty ndeshë më rapa që kina buë kvalifikuse, e kemi buë një rast një gollë. Dhe më dhe kemi luë shumicën e kohës me këtë sistem, 4-5 një kina luë. Që që trajneri besoj, unë mendoj që trajneri ka posë i dhe një moment një gollë me shënu dhe me përshëndu. Ka qenë gjithmonë formacion. Në mirë, të kandeshi. Na po fullim, ti po fullim që kanë qenë 3 mujë më ropa. Trajneri është që në ndosë, që na nuk e dina qëfar gjendje e futbolistët, edhe pse unë kam kontakt me ta, nuk e dini qëfar gjendje. Trajneri është e që e din gjendje në momentalit futbolistët, edhe aji vendosë kush këmë një kush. Edhe soj për këtë gashit, është ma pak adhërus me vërapu në pjesën defanzive se sa Sadiku, i cili i vetëm po lufton edhe në ajrë edhe poshtë. Gashi, edhe pse, ka pjesë ofanzive në shtakonit ma të butë, ma elastike. Trajner të jetin që Solmusi s'ka pse këthejhet të 16 që i vetë. Këthejsh, këthejsh. Rënë, gjysh, 10 minit. Po jo, këthejsh, këthejsh ta minutat e fundit, po jo, 89 minuta. Qëre, kur ki pun me një forcë, qëfar është sot Franca, du shme analizu mirë, që shmonë shmu përbalë me ta. Taktika nuk ka lindë prej popojve të fortë edhe pi ushtrive të forta, po pi dëvve. Aj që është i fort, nuk ka nevoj shumë me logarit që shka me të shkel ty. Po i dopti, pikonav të hershme, më stome dhe para të zarave, u dup me logarit që shmoj me më posht një kundështar shumë të fort.
Një strategji taktik. Një strategji, një taktik. E ka logarit, eventualisht me një kundërsulm, apo prej ndërpremjeve. Po them, ajo e Lenjonit, që ishte një variant e mirë, një skem shumë e mirë. Ajo është shumë e stërvit në bile, domethënë se kam qenë pjesën e ato shumë me Norvegji. Domethënë e ka zgjedhë një mënyrë me cilën ka kërku me lyp fitoren. Për ndryshe, me barazim ka qenë i knoqën. Krejt po flasëm, po flasëm për Francën, që është një koqirë, s'po them që na dëmtoj shumë referi, po në disa momente na dëmtoj, të disa gjujtjet lira, faula, kartona, ishte, si zakonisht, për një koqirin, për po flasëm për Francën, kampion botnore evropian, po Francën që vlenë 100 miliona për fasusja tyre. Ok, në vazhdim do të shohë, i kemi dy kronika, Gaz. Nuk kanë lujtë mirë Francës. Po ja, s'ka maj, ku për mundësi. Në drejtartë kanë, vës? Unë në drejtartë, unë në prasë. A, jashtë, jashtë. Të jemi. Pak shëko. Jo, okej, e shojmë pak atmosferën. Naim Selmani dhe Jona Jeti kanë qëndruar në shesht. A shojmë në fillimisht kronikën e Naimit për atmosferën, që mbretëroj gjatë ndeshje, se më pas zhgënimin që ka përgatitur Joni. Po thuaj se asë një vend i lirë nuk ishte mbetur në qendër të Prishtinës. Sheshe Skënderbej dhe platoja e teatrit kombëtar ishte mbushur me qytetarë që këshin dalë për ta parë ndeshjen e Shqipërisë kundër Francës. Organizatori po thotë se më shumë shikues nuk ka pasur deri më tani. Para vërtetësh dikun 5-6 mijë veta, pjesën domethënë brenda që jemi plus, po shihet që është një numër i madh edhe jashtë, kështu që ndoshta 80.000 veta mundën me qenë deri te pjesa e sfidës. Atmosfera filloi të nxehej kur u këndua himni kombëtar. Ndërsa emocionet ngriheshin kur kuqezind krijonin në raste. Nuk munguan edhe duar trukitjet për skuadrën e Gjani De Bjazit. Por pritjet e adhuruesve ishin të ndryshme. Që Shqipnia sonte ka me nxjerrë një rezultat mirë, shola po fitoj në kretë, shpresa jo në është me fitu. Një i shkua në knashme se me fitu s'kena shansë bësej. Me një barazim këshim shpresu shumë kënde Romanis. 2-1 për kontë. 3-0 për Shqipni normal. Këtë ndeshje nuk e lëshoi edhe ambasadori i Shqipërisë në Kosovë. Me atë që pa në pjesën e parë, ai ishte optimist. Se edhe mos fitojmë, sepse me qa po shikojmë fushën e lojës, Shqipëria është shumë organizuar taktikisht, është vendosur mirë dhe po krijon raste të mira shënimi. Në shesh luajn vendosi tasho dhe ministri i mirëqenies sociale. Ky po beson se nëse Shqipëria vazhdon të luajë kështu si në 45 minutat e para, mund ta kaloj grupin. Qofse vazhdon me lojën që kemi pas sot, këtë pjesën e parë besoj që kalon pa problem. Në pushim për atmosferën u kujdesen motrat Libohova. Megjithatë, fundi i ndeshjes nuk i la të kënaqur shikuesit me rezultatin, pasi Shqipëria psoi 2 gola nga Franca dhe humbi ndeshjen. Shkurt tregon për emocionet që ke pas gjatë së ndeshje. Se këtu budoko shumë i ftoft. Jo, a ti qysh, ti e din që jo në majë Ramazanin, apo? Edhe... Jo, vishë, Emanuele, e dim gjithë gazë që ti më bërë Ramazan. Edhe më duke që këtë se va, për qaj kom fitu sa të me agjerem, i kom hup në momentin kërë marë gollë, se s'kom lënë të zezë. Edhe pa shoha dhe pa vërtit. Këtë pas këmi në gjunazë, në mdojë. Festim, edhe dhja. Qysh jo. Ta komentojnë po pak Francës e mitin gjysë. Francës e mund ka të pasu, nuk kom prit që Franca me konë realist. Nuk ka shqiptar që nuk ka qef me pa Shqipni ka ecë për para. Po ata realistat e din që mundësit nuk janë matë më dhajat të Shqipnis. Edhe onë kom prit, që një fitore me një dy gola Francës. O Gaz, pra baron me komentu Francën. Po dhe më dhënë që kom prit që Franca ka me lujt ma mirë. Se në shkërem si. Edhe unë u befasova pse Pogba nuk është prej filimi. E përmeni edhe Armin. Pogba dhe Griezmann. Edhe Griezmann ka më ndra. Griezmanni, hajde Griezmanni edhe Zhiruja janë dikun qëty. Po ideja është që Pogba si një një pilotare matë mirë në botë, është amortizu krejtësisht prej paje. Dhe kjo ka qenë befasia ma e madhe për mu. Ky paje bolë mirë ka lu, po
krahët Francës nuk i kanë funksionu. E tha dhe trajnieri më herë, domthonë se ka kanë rinë. Ata gabos Shqipëria të fortë krahët çata. Sigurisht, s'kan leju që të deportoj ASC edhe. Ka studiuar trajnieri domthonë sigur krojnë në maç dhe trajnieri domthonë evrash në ritor që luajnë. Në Francë bevasisht e lë. Domethënë un jam për Francën me fitu këtë kampionat, po me lojën e sotme nuk më ka bindë. Okay. Pra vazhdojmë me qenë. Me Romanin me dyshime, ai mërkulli pa jetë që ka shënu. Po, ma shumë më fakt. Mërkulli, goli, por, si u shënu. Italia gjithmoni njësë kështu këto kompeticionet e mëdhaja, po veç kur e shetë që në fund hypin venin e parat i kudohen medaljet edhe... Festem, a e komentojnë pak Francën. Pa i po duke të kamë qenë yllë i kampionatë. Keni parloj në vlerësimi letarëve të Francës edhe ketë ekipit Francës da i Shqipnis të marë parasysh që e kanë fitu edhe lojën e parë. Ka një farloj sigurie me tri pikë edhe po lujnë në një ekip si Shqipnia. Ashtu shta edhe drejtore, unë nuk kom prit 2-0, nuk kom prit 4-0. Pa kur farë shumë drejt po të kalë dhe. Sky Sport ka thënë 4-1, 3-0, 3-0. 3-0 ka thënë 3-0. Unë për shata dhe kur erë, në fillim thashim shumë i knoqen me djemë dhe shumë krenarë, që jem shqiptarë për shkak kejtë asoj lojë që i ka ndosët. Po të kthejmë Francë, po të kthejmë të Shqipnia. E kem të bojmë me ndo lojtarë për shambull të qifti i ati Grizmanit, që është përmenim të emën momentalisht një ndër 5 lojtarë të matë mirë në botë. Largë Zhiru së shtaj. Zhiruja është shumë poshtë në ta. Tepër. I cili, do më thonë, jo që lunë pare së shumë me popa. Vetë e monë parë. Vishë vetë. Me Ibra. Ma ne kemi Kanten. Kanten, super. Një Makelele 3, do më thonë. Kujtojtë Makelele, një Makelele i ri, po më dohet. Krejt ekipin e Francës, do më thonë. E Paje, për ty? Paje është lojtari favoriti jemi që një 2-3 vjetë. Po se shënë Bilisi për West Hamet, kur lojtari. Zdijet dhe të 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 Pajeja është një prej... Një që si Paje në avy neve, që pa trenere, një që si playmakere në avy neve. Po ku me gjithë në këtë Paje? Do të me investu që ato mahera që e thash... Me lyp, po, me lyp. Mos me hongër Bukelong, lojtari, e speca, po... Me investu në futbol tonë, në talenta tonë, me jesë për para, se për ndryshe nuk ka. Nuk ka buk. Dalgo, filozofia Francës? Po, unë nuk isha pajtu që tha kjo dhe kom prit me shumë gollë a këndeshe. Va, laj, në nuk. Unë personalisht kam qenë shumë i bjende që ekip jonë mërët me lujnë me një barazim, duke po dhe mërët vendosin i trajnerit dhe lejtar që i ka fut këndeshe, e për menë edhe ndonë edhe Lillën edhe që i kishim bloku. Jashtë zakonisht kratë mirë, ku Franca, në po të thejmi dhe mërën 60% të loje se bazën në kraon e majtë, evra shumë ofanziv. Nëse i referuemi golleve në port, 2 Shqipnia, 2 Franca. Jo. Jo, mi morë me emra këtu të më dhonë, a kupton, nuk mune me i krasu të më lojë. Vetë mos i kuadrimi i Pogbës, edhe i Grizmanit, për fillimit, të lojës nuk ka zënë për një farloj në nëshmimi. Jo, jo, mos mësua pëtë se... Gjitha të ato i zëvëncoj me Romanin. Pogba edhe Grizmanin ndeshën e porë nuk është, por në e lojtë mirë. Edhe Pogba edhe Grizmanin zëvëncoj me Romanin pjesën e... E kalëzëj, pësash. Mi, Grizmanin, unë e vazhë në vetë kërë... Ndeshën e porë nuk është qeni knashën dhe shantë me Pogba edhe me Grizmanin. Nuk bëjnë kësi kalkulime trajnera, e mujnë në shëtëni në gjithë. Edhe nëse s'lunë mirë një Grizman, një Grizman du të mu të dyfishu, automatikisht një lejtar është i lira, nena. Êshtë logikë shumë e pjeshtë. Aji hishë pa top mundët me ti marë 2 lejtarë 3, se është Pogba. Aji mu liru me pas 3 metra 4-orë, aji të shutën edhe të arzështyllë, në buktën. Bukfalisht, ju e tripi. Normal, për nuk kërëzoj sot e fe. Asë në deshën e por nuk kërëzoj, mirë, po këtë me thonë që diçka nuk është në regullë, dhe mrena e kipi. Atë konë gëntone më të mirën botë që e ki, kadal-kadal e ke shkru, e ke ndrejtë, e ke hjeshu, e ke qenisë, ke posë ko. Qasë shpejtë, më renda sekunda është villot, që nuk ki kosë Grizmanin asë babën me posë, në unë më skërkën. Do me thonë, një ndo situata që në futbol, qasë shpejtë zhvillon që nuk e din ku je. Ajo konë nga jote më mirë në botë, po ki kosë kadal-kadal e me qenisë, me renisë. E morë pas të edhe, ta, Dimitri Paje, për mendimin të emë është lejtari kështë për mëndimin i Francës, dy ndeshe, dy golla, edhe përbën lejtari që mund të me lujtë në disa pozicione. Shku që për mëndimin të bëndë diferencën të kjo ekip, edhe Francës dhe si një koqeri këti kamenati, pak për mendimin të emë polimin, i pak presion, sa përmën pone, shku dhe trajnerë dhe më nëmpo dhe disa erë, në sekvenca trajneri i Francës kështë e pak
një farës frike. Qashtë. Shtu që nuk është që bashkë e ka në dosta më thonë, e ka në dosta më thonë, qajë tu të manifestu krejt prej që ati në nëqmimit që fillojnë. Se e ponë që Shqipnia ke shumë mire përgatitur, dhe që shtatë dhe ju maherët u bloku në wingerat, edhe nuk ish zhiruja, unë për zhirusim tut ma shumë se prej Martialit edhe për zhirus, ma shumë të tut. Martial, normal, dhe unë prita ma shumë për Martialit. A një zhiruja asa e mirë? Zhiruja është i mirë, po zhiruja me Griezmannin edhe nuk Krasovën, po vlerën e njëjtë nuk e ka, nuk mund është. Griezmannin momentalisht të pej 5 litarëve ma të mirë botë, së këmë thonë në, e thojnë, kosha do njerëzë të bibisizet. Finalit, gola, realizime që ato, eksperta, dominuese, sepse mendoj që... Jo, kampion. Kampion, në mojë. Qef Franca mu pu kampion? Ki qef, në nuk besoj që ka me shkullar Franca. E pëse drejtojnë bashkë Franca të arpëtës? E jo Anglia, Gjermoni? Une, thash, s'ma pas ke lezu në shkem që e këmë para dë ditve, edhe këmë thonë që jam me Francën prej 98-ës. Oke. Më kam jetë. Zidani? Zidani, Gjenerata e Arte Francës, dhëmë për kështë të topin të. Po, tash. A thati që e nakon luftë, e nakon të farë se... E kina pas kushtë të Tirana. Dhe në thënon nuk o mushtru të korek. Po shkojmë pak me marketing dhe këthe jemi shumë shpejt pra. Ideja është, më thonë, kërë në manë edhe pjatinin e Gjeneratën e Zhirisit e... Po, thëmë, më thonë, futbol kontinuel prej 98-ës e knej. Sepse nështë të dikush s'ka pas televizor në të vitet, në dhejta trajner me pa. Këtë pytin e për punë e Francës, unë e shë shumë problemet e Francës në defanziv. Kur të vjen puna, me lujtë më me një përfacuzi matë furt, Gjermanis, kanë me pas problemet, se dhe më dy qendrë dhe mbrojtë, si shë shumë problematike. Edhe Evra, dhe më dhe Evra është pak litorë, pak edhe në mush, shu që kam po dhe më dhe ndeshe me kundë Romanis, ka shumë probleme. A shkojmë me pak marketing? Shkojmë. Rikthejme në studio në emisionin Minutat e Evropianit, jemi drejt për së drejti, e sukses më barë shqiptar mund të logaritë dhe albumi fundit që e kanë publikuar Lyrical Sun me shok të vetë. Me kreshen. Me kreshen, i quajtur Rapsodit. Në Rapsodit. Në Rapsodit. Qëka mund më në thonë për këtë album? Masit kemë të të shvizojmë rrasin të imara në lojmet e fundit. Me përmblev me pak fjallë. E kemi bo një album në Gjermani, një album nivellit krejt tjetër, po flasë dash lirikisht, muzikalisht, profesionalisht, mënyrë organizimi, krejt, PR-i. Kena punu me Gjermani, më rëvlo, bukë falisht. Kena shku në Gjermani, me punu me Gjermani, me punu serizisht. Kena bo njerës. Me njerës. E statistikat? E kemi bo 28 kongë. Kemi producent të jashtet, producent që kam punu me emna të mëdhaj të skenës muzikore bët në Rejovish Evropiane. Albumi ka dalë me 10 qërshur, në iTunes jena vend parë në Zvicër, zdi sa dhe të renë. Po fulli overall, overall, do më thonë, Coldplay është Drake e Rihanna, MC Kresha dhe Lyrical Sun, një, me shqitje, Suedi, Macedoni edhe në Austri, që ta shtë në afru këgja. Dhe po flasë gjithmonë me nivell të albumit, jo në single. Jo me single, jo me një kongë, po me album. Me album, e këptu këshme. Që është të herë ma shtirë dhe të herë ma problem. E këptu këshme. Për ndryshë jemi shumë të knoqen, albumi është shumë i mirë, jo që e kemi në abona, po dalë jashtë më dështis. Po ta bëj një pytje, a du një më knoqë, jo se krejtë komendë dhe tjenë, po knoqëm që Shqipnia e lujti, ka lujtë mirë edhe punë madhe që i hupi. Po qëra tash... Shumë i ca njerës, a Shqipnia mi uru njerës, pse hopen? Po jo me vla më si ura që i hopen. Mu po më përqena e zeologjia jote që tha maherët nuk ka nevoj mi pas kushtet e mira, për me kon futbolëri mirë, se ta marrë shambull për shambull Rivaldon që ka jetë 25 km në ditë për në shku shtërvitje. Ose Ronaldo... Jo, po kujtoni që i milionerat buon futbolera, pa jo për arrone. Jo, Kaka, që ta japi shambull, Kaka është djoli... Po, Kaka ka qenë rifillimit. Po, në mesin e so milion... Në mesin e so milion lojtorve. Urmë, në mesin të gjithë, ta gjithë, ta gjithë. Në mesin e so milion lojtorve. Okej, do të shojmë një të rubrika Eurodikur, do të shojmë një ndeshje finalet vitit 1988.
The 1988 UEFA European Championship final. The Soviet Union faced the Netherlands, who are looking to win their first ever major international title. Can they achieve that under their head coach, Rinus Michels? In the way, a Soviet Union team that beat Italy in their semi-final. Just cleared away from the lid at the near post. Netherlands will be able to get it back into the middle. Comes back to Hullit! They do lead! The man wearing the armband, Ruud Hullit, with a thumping header. It's 1-0. Arnold Muren hits the cross all the way to the back post. It's Van Basten! Oh, he's gone for it! Unbelievable! The tournament's top goal scorer has done something truly outstanding. The Urania haven't managed to get this one away. Spins out to Gotsmanov. Oh, and brought down. Van Brauchelen's made. Po në finalin e Evropianit vitit 1988 mes të Unionit Sovjetik dhe Holandës, ku Holanda pra u shpall kampion 2-0. Tani e kemi edhe rubrikën tjetër, është ajo Eurogole. Shumë golat bukra janë shënuar sot në 3 ndeshje që kanë ndodhur. Të shohim se cila ishte më e mira dhe pastaj e zgjedhim edhe ne këtu në studio. Shkojmë. Francës si janë golat më të mirë, dhe me thonë s'lejot. Ja, Francës që kini qimë, dhe s'lejot. Ja, ishtë një golat e Francës. Nështë më të mirë nuk janë, po golle Griezmannit të maj rëndësishmi, prej krejtë. Cilë është maj mirë i gasë? Po maj mirë është, prak po thamë, i bugrë me po është golle Hamshikut. Po, nështë allë maj rëndësishëm se i Griezmannit është golle Mehmedet, sepse asikurën barazimin, është edhe i bugrë me po, po edhe asikurën barazimin Zvicrës. Ne jemi për me zgjedhën në gulli ma të bugrë për zgjedhën të Hamshik. Sepse është një, si që e pomë, një pranimi topit jashtë zakonisht i mirë, ma së ta ishë mongë e litarë dhe një goditje në portë jashtë zakonishme, ku vetëm një litarë sigur Hamshik mund të bëhe si gulli. Trajnar? Nëse po flasim për ma të bugrin, apo për ma me ransi? Për ma të bugrin është e fjolla. Për ma të bugrin është... Eurogulli është... Nëse dikush në herë dhe futbal vogël, ka luet din që është... Që që kështë jam shikja të topin, që atë problematikë është në shtiqa të topin. Edhe golli i pari, Slovakisë është paka shumë i gjashëm. Teknike njëjtë, shmongje... Po distanca, distanca pak, po nështë edhe kombi pak, është jam shikut ma i gushtë. Mune, ju kësha bashkan gjitë menimit armendet, se golli bukur jam shiku ke spektakular, golli rëndësishëm ke Mehmedi. Ma e du këzum gjithë dhe më në kërën punë shënë e kërën me të polisht dhe. Shusho, ke gollë, shusho, e ka ngullit. Oke, shojmë rubrikën tjetër Eurolojtare.
Festem, ne kemi zgjedh Hysaj për ndeshjen e sotme që është futbolisti më i mirë i kësaj ndeshje. Tregon atë çka po mendon, cili ka qenë për ty? Prej shqiptarëve apo dy ekipeve? Prej shqiptarëve. Mos e pas një zgjedh ju Hysën, ai s'po prish edhe në po them Hysaj, pse mu Abrashi s'di pse po m'pëlqen më shumë ti. Trajner Arlinda Ajeti. Dallko? Unë kësha, nuk kësha ditë me buën mes Ajetit edhe Kukeli, sepse Kukeli kam një simpati për Kukeli njërë të kënëshë, sepse kam lujtë edhe vetë me të Arlindit, o shumë i sigurët edhe personalisht e simpatizoj shumë si litarë. Mirë po, mos të rëmë që edhe Ajeti dhe trenerë, si ndeshje e parë, është edhe që dimë në mënë kompakt ndeshje në komptarë. Edhe ka posë shumë punë. Shumë punë ka posë edhe... Karagu sakt... Edhe shumë problem me rujtë një Normal, me cëtë metra, ma lorë, një po pajdojnë me trenerë në jetë. Ablindu, po shumë i mistër. Gaz? Po, nëse po zgjedhin prej Shqipënisë, thash jam për Kukelin. Edhepse nuk e di trajnera zgjedhët lejtari ma e mirë, dhe kush që del një 20 minuta para se më kryllojë. Jo, s'jo 20, jo një 10 minuta, edhe ka kërku vetë. Nëse del, po thajnë, nëse del 15 minuta... E ka kërku vetë, po. Po, a? Po. E ka kërku vend za vendësimin. Më parem, nësë... 75, me Taulan Gjoka. 74. 74. Jo, jo, në 85 në Arlinda Jeti ka lëshu fushën. Po, në 85. Për Kukelin po flasë. Për Kukelin. A, për Kukelin, okej. 74, mundet më zgjedhë. Mundet, ha? Po, nëse ka qenë vendimtar, dhe me thonë mundet. Në parem, euro lojtar duhet me thonë dikush i ekipe dhe fituse, apo? Po, finalist. Zakonisht jam finalistët. Dhe qashtë. Po, nesot këmë Me folë për Shqipërinë. Unë kisha thonë që për Shqipërinë, sot Admir Mehmeti ka meritu me konë me mire. E, po. Okej. Okej, tani shkojmë me rubrikën tonë të fundit, është kjo Europrognoz, e shkojmë se që ka në thanë mësafirët tonë në studion e Sports Show këtu. Rusia, Slovakia, unë mendoj se Rusia do të fitoj në ndeshjen, ndërsa Romania, Zvicra, sigurisht, presim fitore Zvicrës, për shkak të asaj dëshirës tonë që Romania në betë doja e fundit që ta kemë pak ma letë, dhe barazimi Fransë-Qipri. Gane? Rusi-Slovaki barës, Romani-Zvicrë, fitore Zvicrës, Fransë-Qipri barës. Arsem? Triat barës. Shkurt. Mërgem? Për mu, loja parë Slovaki me Rusin barës, fitore Zvicrës dhe fitore Shqipnisë. Që s'ja kanë qëllu, regjia do nëja për ndeshjet e ardhshme, e t'i shojmë sa do t'ja qëllojnë më sotë e sotë që i kemi. A kone ndeshjet e ardhshme, dhe do rrote t'i shkane, jo që ja qëllojnë, da. Po, kemi dhrota në fond, gjithësit. Po, pa të rrota nuk ju lëshojmë. Dalko? Pëllëm njërë dhe... Okej, gaz? Gaz, për parësit. Angli, Wales, Barazem, Ukrajina fiton, Gjermania fiton. Okej. Unë mendoj që Anglia fiton, Ukrajini lon Barazem, edhe Gjermania fiton. Trajner? Ju po kesh, në me neve prognoziram, ju dhe të sonë të prognozonë. Pa ndrejta. Jo, jo. Që sa ndrejt drejtori pjo mbrojt. Jo njerë që shbja silonë, se me përcën në gjithë kampionatin. Okej, unë e Slovakin fitore, Franca me Shqiprin fiton Franca, edhe barazimit Zvicra me Romanin, që? Po ti, masi ke po lujnë, apo? Kjo masi ke po lujnë. Ta është dhe bastore, fitojnë. Oke, Anglia pe favorizoj për Nesh, Ukrajina barazim, edhe Gjermania fitore. Fitore. Feste? Që kjo Anglia me Wilson këmë konë lujnë shumë e mirë, këmë knoste e këshin. Anglia dohet me fitu, dohet me fitu, pasi që... Ka barazu me Rusin? Po, me Rusin, Wales-e... Fitoj? Fitoj është për parësi. Anglia do të gjësysh me fitu. Ukrajina me Irlandën... Po, me thonë niks... Nuk kam në e farë prognoze për këto dy ekipe. Edhe nuk i një mirë. Nuk kalëzut drejt, nuk isha folë për të sësi një. Gjermania, Hollandë, Gjermania me Nesh fitan. Polandë, dhe thashë. Të nëzirëme. Gjermani, Poloni, edhe pse Lewandowski është top klas lejtarë. Nuk e di nëse kemi grupin e Shqipëris, nuk e di dërëgjia do të më lemroj, e komentojme edhe pak grupin, sa ka gjasa Shqipëria që të kualifikohet. Nëse kemi, nuk e kemi. Okej, po e dim paka shumë, e dim, po përshka ka dhe të shikuzve, po.
Po, Shqipnisi me do të me fitu gjithësysh për me pas shanca. Franca 6 pikë, po e kemi atërë. E kemi Francën me 6 pikë, do të nëndalët për 40 sekunda. Jo mundet mi a bo okej, ati i dirizuzit. Televizorit do të apërkëm. Atërë e kemi informacionin. Trajner? Gjasat janë minimale, jash zakonisht vogla. Edhe në rast fitores Shqipëris, duhet të lutemi që nga grupe tjera mos të kemi më tepër se... Tresh më të mirë. Jo vetëm tresh, po mund t'i bëjnë edhe nga 4 pikë. Po, e kuptuar. Do me thonë, gjasët janë minimale. Minimale. Oke. Dallgo? Po, bajtonë me mendimin e trajnerit, sepse du të më ullu, dhe më thonë që mësë me pos pikë më tepër në grupe tjera, mirë, po mësë të rojmë se edhe Rumania do të luftoj dhe në fundë, sepse i ka gjasat me 4 pikë, edhe ja i ka gjasat reale. Atër, cilat janë gjasat me Rumanin, me 9-10 qërshur, në Leon, në 21, me taje? Unë me Rumanin, kërë e kam ponë ndeshën me Francën, në kam ponë një Rumanish, jashtë zakonisht një ndeshës... Po që sot ishte më ndryshe, nuk ishte si në ndeshën... Ishte më ndryshe, pak më e lodhër... Pak më e lodhër, definitivisht. Edhe me Zvicrën, sepse i kam ponë dhe informacione me... Ando shta Zvicra ishte shumë e fort. Po edhe Zvicrën nuk thëmë, nuk më me thonë që ka qenë më lartë se... Cëllat janë gjasat me Rumanin? Po, gjasat, normal dhe me lu dherën fund, mirë po... Po mund me dhoni prognozë, normal që dëshira është me fitu në edhe, me shpesu që... Qefe është ma e masë së stambullë. Qa është të është në diskutuar, si dhe mos këtë bëllë fjallë për tonë. Po, në qatë shanca minimale, tre derit, pa këmë qafi pas maksimale, edhe i shala bënë zoti. Shpesojnë në rekulli. Gaz? Ka me hupë Shqipnia, pra. Jo, bre, gaz, ka me hupë. Pse? Ka me hupë se... Gaz e edhe realist edhe pesimist. Po, mirë të realizmi, kur nuk është i mirë, është pesimizm. Ideja o që Rumania e kalu ma mirë se Shqipnia. Prej Francës, hupi për shkak një mjeshtrije. Për Rumania pëllun, për defanzime ma mirë se Shqipëria. Për defanzime nuk pëllun, për Zvicrën, barazem. Po, që ajo Zvicrën e mujti Shqipnin. Ta është e... Qështu e bën njërë një parashikim, se jo prej qefit vetë. E shetë qysh kanë lujtë edhe në bazë, të më thonë, dy ndeshjeve që i ka zhvillu... Shumë po këmë qef më dollë, gabim kjo prognozë. Po, nuk kam me dollë. Edhe nëse dherë, të më thonë, Shqipnisi vini fitore shumë e thellë për me pas gjasa me shku. Ne këptushme, fajnë dhe shumë, erdhëm fund të emisionit. Minus 3, gola verajë. Edhe s'ka shënu farë. Qa përdu di kush me fiton ty po të vesën e personali, ashtë kush me fiton e Evropionin? Shumica po thojnë për Francë, po mendoj Gjermania dhe Anglia. Anglia të bazu në ato 20 vitore të rështë. Me fitu. E Gjermania di. Qefi jam është Italia. Shqipëria po, po Shqipëria Italia. Me Italinë jam. Anglia rrezikon mos me kalu as grupe. Qashto e për thëmë dhënë. Edhe pse në ashtaj ka lojtarë të individualisht matë mirë në kampionat. Oke, shumë. Zemoni me thonë edhe dy lojtë kam i luë dhe rrezikon që shmonë me amë dëmë goja me pulë. Po si mas traditës dhe të anglesve ata që vërës një lojtë dhe luë dy lojtë kanë dhe... Edhe ku jena prej onë është nashtë anas gjikojnë ama me menje ftaft dhe zemrë ftaft që sa ju që jeni në pushe dhe në pankin. E përfundu, e përfundu. Hajde të bojmë festimin lajmë në përportoa, le të shojmë në penalti. Foto, video, i dha penalti të se dha. Skëndërbim, rështë ta. Skëndërbim, i Zvicrës është. Hajde, një lajmë për futbol. Një lajmë për futbol? Po, për penalti, të shumë sobi e qëllë. E ki tri gjujtje, ku dush, zgjatë ti? Që tu gropa me shtina? Po. Gropa. Për pak? Ka më dogu të ka që të upin e kërë, që? Në kjetë një malin shkanë, që jenë grupë. Në rëjë të upin, e? Të e shkinë, barin. 50 pikë, në të sjerë. Qaj e ke, sigur, qa për mes do? Ku po e provon? Ishtë në 50. Hajde. A, përpak, që ndrë këto? Hajde, gaz. Jesë po dalë nëse tani. Hajde, hajde, hajde. I buj këta. Hajde, hajde, hajde. Hajde, kje është në pak mëti, hajde. 50 që ishtë lepë, nga mu, 50 që ishtë ujë. 50, hajde. 50 që që, qërë, qërë. O, kuku. Tokit e ke provu? Ta?
Gazdi din me fuq, din me liftë të bërë. Qërë Emanuel të një qimëshe. Hajde, gazdë. Hajde, gazdë. Hajde, dolgo. Unë jam drejtar për lojme, jo për sport. Pika rikës u këllaj, mrena vijav është të loshe. Hajde, dolgo. Ta thashe dhe aty. Ndryshe mrena vijav. Një qimëshe dhe... Hajde. Ose cëllës ka një provë. Qashtë e vërë në dhe. Sko? Kampion është festimi, dhe tash. Kampion? Se do një e kallë. Dhe tash. Okej, asë një pikë, të qëndro atë. Unë e zdesht ta mi dhënë vetë, se tash ju mu ju dy dhe tani. Ja, mi regjit. Këto, këto, këto. Pa imës me posti që dhe vërën, si që kënë drejtoj. Për pak. E është që shtak të e sa mirë. 50 pikë. Sa me mujë drejturin, dhe. O, ja, bravo. Sa fëmë që një 50 që e gjithë. U dëllë me zhurë, zë bërë dhe 30, ka një me zhurë. Ja, një 50 që. Profesionisat du një në ato të bëglen me shti. Ka, që të me alti, po. Për pak. Që një dhëratë. Fëndirit shumë. Fëndirit shumë. Dolgo, fëndirit edhe për të një dhëratë. Testim, fëndirit shumë, knasi. Gaz, fëndirit shumë. Atër Emanuel, i falendrojmë edhe njëherë mësafirët që ishin këtu me ne në studion e minutave të Europianit, a? Apo Sports Show? Dyjat. Dyjat, okej. Do të qemi sërish nesën në ndeshe tjera, mësafir tjera, analizatëria dhe gjithë shkartë. Gjithë ka tjetër. Falendrojmë, natën e mirë. This one's for you.